e përfund si rëndonvjen, dezerti për ju, apo të patonat të kësajave. Kush bën pjesë në to, e shohim bashkë në vazhdim. We're gonna start obviously with foundation. You put on a little moisturizer. Ju ka shkuar ndonjëherë mendja që Kim Kardashian bëhet e bukur në duart e një shqiptari? E po tash më besoni, sepse jo vetëm Kim Kardashian, por edhe Lady Gaga, Madonna, Michelle Obama zbukuron nga ngrimeri me origjinë shqiptare Mario Dedivanovic, i cili ka lindur në Malin e Zi. Ai filloi karrierën në moshë të rinë në New York. Pas një dekade duke vazhduar të punojë modele, aktore dhe artista me nam u bë njëri ndër me kap artistat profesionist më të kërkuar atje. Dhe jo vetëm kaq, puna e tij shfaq në shumë revista të njohura botërore, duke përfshirë Glamour, Teen Vogue e Mary Claire. Ndërsa një revista amerikane, Spoiled, preti, gjatë intervistës Mario ndër të tjera të regon rrëth eksperiencës së tij gjatë grimimit me Kim Kardashian. Pas verës, asaj i duhet një ndryshim. Me të kthyer nga Amerika, Genda Ismaili ka vizituar flokëtarin në saj të preferuar për të bërë ndryshimet në pamje. Nga një brune hot, e cila duke si latine, pas 9 vjetë karrierë muzikore, ajo ka vendosur të bërë një ndryshim drastik. Genda është bërë bionde, arsyet nuk i dim, por kuptuan se ajo është në përgatitje të klipit me një nga diferencat që do t'i shohim në të ardhmen nga ajo. Bëj mirë të mësosh me barceletat për bionde Genda. Reperi me origjinë shqiptare Action Bronson i njohur në skenën underground të rapit në Amerikë si një prej rap artistëve më të mirë të momentit, së shpejti do të bëhet i njohur për të gjithë falë një kontratë me Warner Bros. Wise. Kështu informon revista Albaniak. Përveç rapit, Action njihet për dobësinë e tij në ushqim, marijuanë dhe femrat të cilat dhe i torturojnë gjatë koncerteve. Aty e vërtetor më së miri që ka gjak shqiptari. Momentalisht ai është duke dhënë koncertin në bar Amerikën. Jo vetëm femrat deportuan në botën e modës. Një nga emrat më premtues tash ca vite në Francë është edhe Adnan Gjinaj Uçinaku, i cili prej vitesh me familje jeton atje. Kohën e lirë ka lënë duke bërë foto, merret me aktivitetet sportive, pasi që të qenit model, çdo herë kërkon që trupi të jetë i freskët dhe në formë, duke mos anashkaluar edhe palestrën ndonjëherë. Ka pozuar para emrave të ndryshëm të fotografisë, si Lanwen, Kenzo, Jill Sander, Burberry, Prada, Zegna, Marc Jacobs, Topman, dhe vazhdon të jetë ende aktiv edhe këtë stinor. Gjira, këngëtarja tani më jo e rejnë skenën tonë, shumë shpejt është duke përgatitur për të lancuar edhe një këngë. Kësaj rave, ajo ka vendosur që singli dhe ketë përmbajtje më gangster, dhe si pas saj, do të ketë stil të veçantë dhe melodi të gjeneratave muzikore të reja. Lancimi këtij singli pritet të bëhet në nëntor, deri atëherë rrini duke shuar këngën e saj, se kjo zemër po mban. Tirana është kthyer në qytetin e artit dhe modës, si asnjëherë më parë në sheshin Skënderbej janë mbledhur së bashku aktorë të Hollywoodit, fotograf, modele e stilist me famë botërore me iniciativën e Bashkisë së Tiranës. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Lulzim Basha, së bashku me aktoren Eliza Dushku, fotografin Fadil Berisha, Emma Sawa, sillin detajet e para të projektit të bulevardit të ri dhe lumit të Tiranës. Kam parë nga afër punimet e bëra nga arkitekt Vendazë të huaj për terminalin e ri të pasagjerëve. Më shumë rreth këtij eventi ju sjellim në Privena Artshme. Prefer.